Me emrin Allahut më shënuës më shëndot, për e nejimit jam për Zotin, për shëndetit më të mira jam për profetin tonë, Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, për familjen e ti, shokët e ti, të gjithë besimtarët, dhe se ti të vejet, të ndëruar, dhe zëmë dhe mundra, selamu aleykum, wa rahmetullah, pra që edhe mshira Zotit, qoftë bitë gjithë ne, për familjet tona, për gjithë njërzit e mirë, e lusë Zotin e gjithësis, të bëj të bimin tonë, të bimin të hajrit, të bëj fjallet tona të dalin për zemrë, të hynë zemrë, të da bëj punën tonë më të njësës a fjallet tona, e lusë Zotin që këj mëgjlis, tjetë mëgjlis ku përfitohet dituria, që në afronë të këzotin, që në zbutë zemrën, që në përfitohet se që është kjo botë, e që farë në apretin në botën tjetër, në odhëtimin drejt besimit, ka disa stacione, ne kemi përmendur deri tani 3 apo 4 stacione. Në jeti stacioni i madh është shumë i thjeshtë në pamjet jashtme, por është shumë i vështirë. Siç ndryshe, siç quhet ndryshe është betejë e zemrës. Mbështetja tek Zoti është stacion tjetër mjaft i rëndësishëm. Nuk mund të mbështetet Zotit përveç se ai që e njeh Zotin. Ai që njeh Zotin është i qetë tek Zoti, mbështetet rahat tek ai. Dhe që nuk e njeh Zotin, nuk është i qetë tek Zoti, nuk mbështetet tek ai, por mundohet të mbështetet lart e poshtë tek gjithë njerëzit, përveç se tek Zoti i gjithësisë. Duaja është stacion shumë i rëndësishëm, është lidhja më e fortë mes njeriu dhe Zotit. Është dhitari që kush e kaput atë, ka kaputur çdo gjë. Duaja është esenca, thelbi i adhurimit, madje të gjitha adhurimet që ne bëjmë ka një qëllim, që ne të dim të lutemi, të lutemi këti Zotit dhe duaja ka forcë të pa imaginueshme, forcë e cila e kalon kufirin material, duaja ka forcë që i kalon kufirin material, e sot të flasë për një stacion tjetër, i cili është normalisht një aftë i rëndësishëm, është ndoshta e vërteta më e madhe, që prejtë se cilin për njerëzve, në pamit të ashpa është e vërtet e hidhur, por është e vërtet dhe të vërtet e besimtari e donë. Çdo gjë që është e vërtetë, edhe si mund duket të hedhur, ai e don. Sot do të flasim për stacionin e vdekjes. Dua të them në fillim se jeta është e bukur. E ka krijuar Zoti të tillë. Dhe nuk është e thënë që një besimtar e urren jetën, e urren dynjan. Është e bukur të tillë ka krijuar Zoti dhe jo më kot në kasjell të jetojmë në këtë jetë. Sidomos kjo jetë është e bukur kur njeriu del me familjen e tij në fundin e javës, pasi ka punuar të gjithë javës, është i qetë, pi një kafe, në muzë, në perëndimin e diellit, rreth tij familja e tij, për momentin nuk ka hallë, nuk ka probleme, aty realisht jeta të duket se është e bukur. Jeta është e bukur kur njeriu është me shokët e tij, kur flasin e qeshin, e tregojnë barsaleta, histori, edhe aty jeta është realisht shumë e bukur. Jeta është e bukur kur njeriu ka shëndetin, ka harmoninë, ka punën, ka karrierën, ka dhe pasurinë, edhe i duket më të vërtetë që ja vlen të jetosh në këtë lloj jete. Kjo është njëra anë e monedës. Është njëra sekuencë e filmit, por nuk është i gjithë filmi. Filmi ynë, jeta jonë, ka dhe anë tjera. Prandaj gabimi më i madh që mund të bëjë njeriu është që të mashtrohet prej këtyre momenteve e të mendojë se gjithë jeta është kështu, mendojë se nuk ka fund, se nuk ka vdekje, se nuk ka ringjallje. Prandaj gabimi më i madh dhe smundja më e madhe në cilën bie njeriu është shkujdesja. Të jesh gafil, të jesh shkujdesur. Të mendosh se kjo që ti po përjeton në këtë momente, kjo është fundi, kjo është çdo gjë. Mos u mashtro se Zoti ka vendosur ekuilibër në këtë botë. Ka dhënë shëndetin, ka dhënë dhe smundjen, ka dhënë gëzimin, ka dhënë dhe hidrimin, ka dhënë dasmën, ka dhënë fatkeqësinë, ka dhënë lindjen, ka dhënë vdekjen. Pse o Zot e krijove jetën në këtë formë? Pse s'ta le thjesht jetojmë njërën anë të monedës, atë sekuencën e bukur të filmit? Sepse do ishte Zoti i padrejt, lartë qoftë që t'jetë Zoti i padrejt. Ai ka vendosur ekuilibrin peshorën, që njeriu të qëndrojë në kufijtë e tij, që njeriu të kuptojë realitetin, mos gënjehet. Ekuilibri thotë siç ka lindje, si që ka gëzime, dasmat, mirat, nëjësi, ka dhe fatkesi, ka dhe smundje, ka dhe vdekje. Që kuptim do të kishte jeta, po të mos e egziston të vdekje.
radiš, nuk do të kishte asnjë kuptim. Ashtu si çdo njihej kur është nxehtë, po të mos ishte e ftohtë. Që është e bardhë, po të mos ishte e zezë. Zoti është i drejtë, ka vënë ekuilibrin dhe dëshiron që njeriu ta provojë me këtë ekuilibër, me të mirat dhe me të këqijat e kësaj jete. Zoti thotë në Kur'anin tonë lart, është ai Allahu që krijoi vdekjen dhe jetën. Nuk tha jetën dhe vdekjen, vdekjen dhe jetën. Se realiteti më i madh është vdekja, jo jeta. Jeta është ëndër vdekjen dhe jetën, t'ju provojë juve cili prej jush do të bëjë punë më të mirë. Kjo është realiteti i kësaj jete. Kjo është e vërteta e kësaj bote. Ka jetë, ka dhe vdekje. Vdekja është ushtari i Zotit, është forcë pa poshtë. Vdekja është ajo që e merr të fortin pa e pyetur atë, por merr edhe doptin. E merr të pasurin, e merr edhe të varfrin. E merr ato që është arsimuar, merr edhe ato që s'di të shkruaj emrin e tij. Merr ato që është mbret, merr edhe ato që është skllav. Ato që është besimtar dhe ato që nuk është besimtar. Ai që merr ato që është munduar të jetë njëri i mirë, edhe ai që në kur nuk ka dashur të jetë njëri i mirë. Ajo nuk ka ndallim. Është ushtari i Zotit, i cili i përgjigjet Allahut dhe dëshanu, kurdo që Zoti kërkon, që filan njëriu i ka ardhur afati, që të takohet me mua. Vdekja është ajo që s'pyet për roje. Hynë, pa pyetur për roje, për bodyguard, është ajo që s'pyet për miqësi, për shoqëri, kujdesi filani ka miq e ka shok. Është ajo që nuk pyet as për sekretar, të rish të presin rradh, siç kurrim sot. Nuk pyet as sekretar. Nuk ka derë që e ndal atë. Nuk ka ku që mund të mbrohet njeriu prej saj. Nuk ka forcë, nuk ka njeri. Ajo nuk pyet. Deporton në çdo vend, në çdo skaj, tek çdo njeri, kurdo që është momenti i caktuar që njeriu të takohet me Zotin e gjithësisë. Ai që duhet dim në rreth vdekjes, dhe fjala ime sot është më shumë një kujtesë sesa një ligjërat me detaje, se kjo është ligjërat e gjatë, janë disa pika. E vërteta e parë është se vdekjes nuk i shpëton askush. Çfarë do lloj masash që të marr njeriu? Teorikisht të gjithë e dim. Praktikisht na gënjen mendja se mund t'i ruhemi, se mund të mbrohemi, se mund ta shtyjmë dhe pa, se mund t'i bëjmë hile, se mund t'i shpëtojmë. Por faktet, historitë, ngjarjet që ndodhin në çdo moment, në çdo ditë, në çdo sekond, tregojnë se vdekjes nuk i shpëton njeriu. A duhet t'i marrin masën? Patjetër duhet t'i marrin masën. Kur të dalim rrugë, duhet të kemi djalë ka se majtas, edhe nuk duhet të themi që nëse është rasti për vdesë, për të vdekur, le të vdesim tani. Kur shkojmë luftë, ne mundohemi të mbrohemi. Kur jemi smur, marrim ilaç, shkojmë në spital, masat i marrim se kemi të tyrë prej Zotit. Por, mos të gënjeni kur mendje, se masat që ne mund të marim, mund të jenë shkak që ta bënë vdekjen të harroj, apo të largohet, të përlargohet më sërrave, se kjo njëri pas ka marrë masat. Jo. Masat do t'i marim, se jemi njërës, jemi të urdhruar, ta bënë punën si që kërkojnë Zotë. A më nga anë tjetër, jemi të bindur, se kur do që ta kërkojnë Zotë i gjithësis, vdekja vjen, dhe nuk ka gjë që e ndalë atë. Historit ka së duash. Ledova se një nam kishtë një djallë për ma, vetëmi në sajë. Djallëja ditë do të thonte, një shtilë. Edhe ranë gjumë dhe i thatë jam e zvetë. Kur të vijë filanorë të mgresh se do të shkojnë në aeroport, do të jenë pak në 2 orë për parë. Po kujdesë mos haru të mgresh për gjumë, edhe në regu. Mirë po shikon nana, të kësa djallë i ishtë në gjumë, shikon në lajme sa ditë do të ishte koha shumë e keqë. Ishte shiri, furtuna, e thot, gjuna mos i ndodhë gjithë djallit tim. Më mjësë po e zgjoj. Ta zgjoj kër të ketë kaluar koha udhëtimit, e ti them harrova. Nga e keqe se mos i ndodhë gjithë djallit saj. Kur u sigurua që kishë kaluar koha udhëtimit, ta shqyqyrë Zotit, avioni ka ikur shqyqyrë djallit. Nuk u thonë, shkoj ta zgjoj atë me gëzim, kër shkoj ta zgjoj pa që fëmije saj kishë vdekur. Djallit saj kishë vdekur në gjumën. Sepse atë ditë kishë qenë e gjeni ti, në atë moment kishë qenë e gjeni ti, nuk e pengoj as avioni, as koha, as moti i keqë, as kujdesi i nënës që të posi i kifë mirë nësa. Historitë të tila jam i sigur që edhe ju dini sa të tuash. Të gjitha këto kur të mlidhen gjitha bashkë, vërtetoj të diçka, se vdekjes
nuk ka kush që mund të shpëtoj. Kam dëgjuar po ashtu një histori, edhe për disi këto histori, tregohen që njeriu ta mbaj mend një mësim caktuar, apo një ide caktuar. Thonë që njëherë një mbret del më ushtarët e ti, edhe kapët jashtë kufirit të mbretërisë e ti, nga disa njerëz, që i zonë prit, ata i vranë të gjithë, ushtarët nuk mundën të avrasin të mbretë. Nuk e një një kush është mbretë, edhe mbretë arrin të shpëtoj për këtyre njerëzve, por ishte i sakatuar, i plagonsur, i rreckonsur, e gjenë një bari, tja njeri. E nuk e njëftë asë kushtështë, asë jatë dinë të emrin, asë... E mori i shërbejë dhe e sa e këtheu njëtë dhe njëherë. Kur filloj të zjohët mbreti, personin në fjallë, deshi ta falendroj shumë të djarë për gjestin që mori, nuk i tregoj se kushtështë, qëfar historie ka, por thonë që këtë mbreti, nga njëherë, mund të shihte, parashikonte, diçka nga që mund të ndodhë dhe njëriju. Tek sa pa këtë djallë të rritë hishëm, një rritë thjeshtë, që ishte sebep për ta këthyrë një jetë, kë arritin të kuptoj që kë djallë i ri do të vdes natën që do të martohet. Dhe i tha, të të qësh fjarë, babaj të tëmë, dhe që i tregoj, që është mbretin, dhe të mos martohi pa më pyëtur mua. Para se të martohesh, do të vijë të kontaktoj me mua. Kur, në marrish mbretin, këthyët e mbretëria e ti, këtë djali të regonë tjatit për shfar kishë ndodhë. Që ditë të taj njëri? Ata njëri se kishë, pra të jesë kishë pyëtër askusht në fshatë, në ka tundin e ti, ty e s'ka mbretin, i gjitha të kësaj mbretëria. Erdi momenti kur do të martohi këtë djali ri, normalisht duke zbatuar kërkesën në mbretin, i ati djali i të regonë. Mbretin thotë të gjitha shpenzimet e dasmës djali të në do t'i marron për siper. Dhe vetë vetën e ti mbretin kishë një qëllim. Tja shpërblej këti djali dhe të mundohet që të arruaj nga vdekja natën e martesës, po se kishtë treguar as kujtë se këtë djali do të vdekja natën e martesës. Nuk i treguar as tjatët normalisht, i mori përsi për këta shpenzimet e dasmës, dhe i dha urdhër të gjithë ushtarëve ti, rojeve ti, të rrethojnë fshatin. Të rrethojnë me 2-3 gardhe, po themi rojesh, policës, kolonesh, që të mos të futët as kush njëri i panjohër dhe i rrezikshëm. Të gjithë ushqimin e ti e gatojnë palatin mbretëror, që të mos fuste dikush ushqim të helmosur apo diçka të tillë. Edhe në çdo moment i kërkon të rojeve të rrinë afër, dhe më thënë djalë, që ditët i zotë i shtëpisë, që shkjo punë, dasme në djalit ti me përsi për mbretit, ka që shumë prezencë, ushtarës, rojesh, rrinë në çdo moment duke parë, nga frika se mos e vretë dikush. Masi çdo gjë po shkon të mirë, dasmës po i vinë ke fundi, erdi momenti final, u dhëndri dhe nusja do të hyni në dhomen e tyre, që që breti denjë të moment qërësohet. Tha shqyqyr nuk për ndodhë gjërë, me sa duket për ja shpërblej këti njeri ju, për shfar ka bërë për në mund që shpër jetën, dhe unë për shpër jetën. Atëherë, kur qërësohet, ishë zakoni që fusnin dy kokra modë, ishin të mana, të pastra, të lara, të kontrolura mirë, për nga jashtë, jo nga brenda. Unë brenda, ato kokra ato modë, edhe mas kësaj do të dile si mas zakonit, edhe në vendin tonë, apo vendin tërë ka zakonit tila, dhe ndërë pasaj edhe nusja, dhe përshëndesin edhe njëherë mësafirë të miqës që ka nartë të shpia tyre. Nuk shkoj shumë gjatë, bërtiti nusja nga brenda, atëherë, me njëri ku të tremë brendi, shkoj me një shka të ndonë, ku shkoj pa dhëndërë të vdekë, kështë vdekë. U që ditë, ku të që ndonë, pa nuk ndonë dhe zjotë. Në shenjë dashurie për njëri tjetin, ndërruan mollët. Kur hapën mollën që kishë në ngrënë në dhëndrin, aty ishtë një krim i cili ishte shumë i rralë, po krim helmuës. Kur shdo që, në të hante të tjë frutë, ku ishte këlloj krimi, normalisht njëri u vdiste, por ishte helmë shumë të forë. Pra, mu themi, në mira kokra mollë, kishë në ndërë kjo mollë. Në pamjet parë, ishte risku i nusës, por momentin e ndërruan. Në shenë, dhe më thënë, respektin dhe dashurie për njëri tjetërin. Atëherë, mbreti doli me kokën ullur dhe i tha tjatit të dhëndrit mos u mërzit, se unë e kam ditur që ky njëri do të desonë, jam munduar me çdo formë, por nuk ka forcë që shtyhet me Zotin dhe me kaderin e tij. Kjo histori që e tregon populli të tjera të gjashme me këto, dhe më thënë, nuk ka rojë, nuk ka ushtri, nuk ka forcë, nuk ka masë sigurie për vdekje. Nga ana tjetër, mund të shkoj njëri ju në buzën e vare,
ti mendon se kë njeri ka vdekur e ka mbaruar, por ai nuk fes. I ngjeret shumë pak, 1%. Shpresë për jetën e kthen Zoti Jezusi dhe njëherë sa ti nuk i ka ardhur aty në momentin për të vdekur. Aksidente nga më të ndryshme, në për luftra ka njerëz që plagosen me 10 plumba marrin në trupin e tyre, por çuditërisht mbijetojnë. Po ashtu, histori të tilla ka sa të duash, më kujtohet se thonë tregojnë për historinë gjatë luftës së dytë botërore. Normalisht kur luftonin bojë luftë dhe në aer, në avion, një pilot anglez goditët, ishte pilot, ishte në avionin e tij, goditët avioni i tij nga avionat armiq. Momenti që goditët merr flak avioni e thot tani vdiqe. Ishte i ri, te 25 vjeç. Tu është fundi im, tani erdhi vdekja ime. Por normalisht del bashkë me ndenjësin e tij dhe me parashutën e tij. Kur del shkputet prej avionit, thot shqyr, thot nuk vdiqe. Nuk shkoi shumë gjatë teksa ishte në parashutën e tij. Me shpresë për të rënë poshtë, vinë disa plumba dhe shpojnë parashutën e tij. Tani thot, s'po më fat më vdekje. Edhe bindet totalisht se është i vdekur. Por gjatë rënjes së tij, pavarësisht bindet i vdekur, çuditërisht, pa asnjë planifikim, një nga avionat alat po bënte një manovër dhe në vend që të ishte drejt u kthye në krahun tjetër dhe kishte hapur derën avionit. Avionat luftarakin bën përgjithë dyert të hapura. Edhe ky shkon e bjet direkt në avionin luftara që të alatëve, edhe shpëton. Ky njeri jeton 92 vjeç. Mund të kishte vdekur para 50 sa vitesh apo 60 vitesh, por nuk kishte kënë kaderi ti. Histori të tilla ka sa duash për të na bindur realisht që nuk ka mas mbrojtëse, nuk ka gjë që e ndalë vdekjen, por ashtu nuk ka gjë që e ndalë dhe jetën. Prandaj njeri është i bindur në këtë pikë. Dhe kja vjen kur të jetë caktuar për Zotin, as nuk afrohet dhe as nuk largohet. Problemi me ma që ndodhë me ne si njerës, sidomos ku besimi është i dobët, njerësit nuk kanë dëshirë të kujtojnë vdekin. Në çdo tavolinë, në çdo kafe që dikush flet për vdekin, njerësit nuk ndihen mirë, si kur kafja u ngelet në fytë, si kur ajo drejka që po hanë nuk u shijon. Edhe kanë të fonë të lutën, e lejmë të anise të shiojmë të pjesë. Pse se kujtojmë njëri u vdekje? Pse njëri u ka frikë vdekje? Natyrshëm, vdekja ka frikë, ka autoritet, është frikshme, por është ka kryesor, sepse sot njerëzit nuk kujtojmë vdekjen, është se ata e duan shumë jetën. Dhe kur njëri u donë shumë jetën, nuk ka qefë të kujtojmë vdekjen. Ashtë i puna një ushqimi që po hanti me shijet madhe, me oreks të madhe, thot dikush, ha, por në fund të kjo ushqimi, është fundi i jetës tënde. Ti do të marrosh, do të vdesësh pasi të hash të ushqim. A e ha më dot të ushqim? Nuk mund ta vazhdoj më të ushqim. E pyetën një dietar, pse nuk e kujtojmë vdekjen? Dhe pse urrejmë ahiretin dhe duam shumë të botë? Ai dha një shembull shumë vogël, është realisht shembulli i jetës tonë. Tha, keni parë nëse një person ka dy shtëpi, të dyja janë të tija, por njërin e ka rregulluar e ka borë me çdo gjë, me çdo kusht, me çdo komoditet. Nuk ka lënë gjë pa futur prej bukurisë në këtë shtëpi, prej bukurimeve. Atë tjetër, e ajo e tij, çu sa skuq tjetër, e ka lënë mbas dore. E ka kthyer në rënoj, gati gati po i bëj çatije. Nëse dikur vjen shteti dhe i thot, tani këtë shtëpinë që ke rregulluar gjatë gjithë jetës tënde, do ta dorëzosh. Nuk është më ajo, do ta marrë shteti. Po unë ku të shkoj, thot, ku të jetoj unë? Shkoj të kjo tjetra, edhe ajo jo tja është. A ka dëshirë njëriju të alenë këtë që ka investuar gjithë jetën, e shkoj të kërënoja e ti, të ngrehina e ti, nuk ka dëshirë. I tha atë pranishme, tha hoxha, tha vjetare, kështu është dhe puna e njëriju. Edhe dy njënja është e ti, dhe ahiret është e ti. Aty, ato njërës që investojnë shumë për dy njënë, dhe harojnë ahiretin, e kanë borë dy njënë si nuse, ahiretin si ngrehin. Kur i thuhet, lërni këtë, shkoni tek tjetra, nuk ka dëshirë. Se nuk ka investuar për atë tjetër, çka ka kryesor, sepse njerëzit nuk kanë dëshirë të përmendin vdekjen, historinë e vdekjes, si vdiq filani, si vdiq fisteku, është se ne jemi lidhur shumë për jetën. Prandaj edhe smundjet e vogla kur i bin njerëz të thuhet se fatkeqësia e madhe është fundi i botës. Nuk kemi mësuar njerëzit me vdekjen, por profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam na mëson ta kujtojmë vdekjen,
jo thjesht ta kujtojmë, por ta kujtojmë sa më shpesh. Por forma se si e kujtojmë në vdekjen, nuk është si puna di që kur kujtojmë vdekjen, i mërzitet dynjaja, nuk han, nuk ka urrejtje, jo. Kujtoje vdekjen, ta shijosh siç duhet dynjan, të të mos mashtrojë dynjaja. Ai thoshte ekthiru min dhikri hadhi min ladhat, shpeshtoni. Thoni sa më shkujtoni sa më shpesh ato që ju aprish dëshirën. Kush është ai që i prish dëshirën, i prish planet, i prish qefën? Vdekja. Mos kish qef vdekja, do bëj njeriu agresiv, përbindesh. Prandaj njerëzit në përgjithësi lig, arrogant, me dëmëllej, s'kan kujtuar vdekjen. Dhe kur dikush ka provuar të kujtojë vdekjen, nuk e ka lënë të flasë atë njeri. Ky njeri që s'kujton vdekjen, që nuk shef kofomën, nuk shef varrin, nuk shkon në varezë, a njëri bëhet përbindesh. Por vdekja është ushtari i Zotit. Imagjino çfarë do kish pasur sot në botë, po të mos kishte ekzistuar vdekja. Çfarë njëri, çfarë mostra do të kishin jetuar? Por vdekja është edhe mëshirë, edhe forca e Zotit për ta zbutur njeriu, për ta frenuar nefsin e tij, është për t'i treguar njeriu ekuilibrin, shijoje botën, por mos u mashtro prej saj. Kujtoje tjetrën se është vendi ku do të shkosh. Ne si besimtar, jo thjesht, nuk do të na vijë keq kur dikush kujton vdekjen, histori vdekje, por duhet ta kujtojmë sa më shpesh. Prandaj thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ju kam pas ndaluar të shkoni në varreza, si shkoni në varreza dhe bëni gabime, tani shkoni dhe vizitoni varrezat se ju kujtojnë botën tjetër. Fatkesisht un kam përshtyrën se edhe sot e kësaj dite, edhe po shkojmë varreza, më shumë kujtohet dynjaja se bota tjetër. Sa ti është mermeri, janë kangjellat, është bukurimi, është çdo gjë. Edhe aty nuk kanë gjetur më shije varrezësh. Nuk të kujtojnë më botën tjetër siç duhet, por prapse prap, ta dish se brenda këtyre varreve, këtyre mermerëve kaq të bukur, kaq të shtrenjtë, është një trup pa jetë. Jeton aty në dhe, shoqëruesit e tij janë krimbat, janë insekte, dhoma e tij nuk është vinë, por është 2-1, nuk ka shok, nuk ka miq, nuk ka se kush i shkon ndihmë përveç se puna e tij. Çfarë do të ka bërë? E ka me vete. Dhe ky vend është vendi më i ngushtë. Jo se është ngushtë 2-1, se ka më të ngushtë se kaq. Por se thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka shtrëngim më të fortë se sa shtrëngimi i varrit. Dhe po të kishë shpëtuar dikush prej umetit tim nga shtrëngimi i varrit, do kishë shpëtuar Sa'd ibn Mu'adh, që ka qenë nga besimtarët më të mëdhenj, shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Por edhe ato e shtrëngoi varrin. Njeriu gjithmonë ka nevojë të kujtojë këto varreza, banorët e këtyre varrezave, edhe pse në pamjet të jashtme duket se është bukuri e madhe, është qytet ku ka mermer, ku ka fotografi, ku ka lule, por kjo është e që duket sipër tokës, poshtë tokës është një realitet tjetër. Për besimtarin, përmendja e vdekjes nuk është gjë e keqe, nuk është sherr. Thuhet se një nga dietarët ka pas thënë, surpriza më e bukur që e pret një besimtar është vdekja. Po dikush si ka mundsi? Surpriza më e keqe për njeriu është vdekja. Kjo thotë surpriza më e bukur për një besimtar është vdekja. A dini pse? Arsyeën pse surpriza më e bukur dhe më e mirë për besimtarin është vdekja? Sepse profeti alayhis salam thotë, dynjaja sa do e bukur që të jetë, është burgu i besimtarit dhe xheneti kafirit. Si mund të jetë dynjaja burgu i besimtarit? Një kohë që kanë besimtarë që jetojnë, bëjnë jetë shumë të mirë. Zotit të ndryshof varën të në varën tonë që. Si mund tjetë dynjaja burgu i besimtari dhe gjenet i kjafirit, se në krahasim me qëfar ka besimtari në botën tjetër, kjo botë, me gjithë bukurit e saj është burgu për besimtari. A dhe për dalë për këti burgu, për qëku në atë gjenetin atit, do të kalosh të këpdekje. Po për qafirin, si mund tjetë për qafirin gjenet, ku ka jo besimtari qafir që jetojnë në këtë dynja zi e më zi, se në krahasim me qëfar e pret qafirin në botën tjetër, kjo është gjenet pra. Andaj, realisht besimtari, kur kujtonat tjetër, shpresor o Zot, mëndzin për kësaj bote, cila është burgu, kufizuar, është, sa do që të ketë mirat, i ka të kufizuar atë ka i gjenet, i cili nuk ka fund, kjo është arsye parë, sepse për besimtarin vdekja është e harit, inshallah, nuk është e sherrit, e dyta, sepse vdekja është forma e vetme për takuar Zotin, nëse ne e duam Zotin. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kush ka dëshirë të takohet me Zotin, edhe Zoti e pret me padurim takimin me atë njeri.
kush nuk ka dëshirë, mos ta kush nuk ka dëshirë takohet me Zotin dhe Zoti e urren takimin me atë njeri. Si është takimi me Zotin? Takimi me Zotin është nëpërmjet vdekjes. Kohën që kur i ka ardhur para se të di vdekja, i solli Zoti engjëllin e vdekjes Ibrahimit alayhis salam, i cili quhet Khalilullah, i dashur i Zotit. E ta ka marrë sepse profetëve ju merret leje përpara vdekjes. Por nuk ju shtyhet jetë. Ata gjithmonë zgjedhin takimin normalisht. Por prej respektit që ka Zoti për këta njerëz të zgjedhur, gjithmonë ju merret leje. Dhe kuptojmë kur vjen engjëlli i vdekjes. Erdhi për t'i marrë shpirtin dhe i tha Ibrahimi alayhis salam, engjëlli i vdekjes, kush t'ka dërguar të marrë shpirtin tim? Tha të më ka dërguar Zoti i gjithësisë. Thuaj Zotin, tha Ibrahimi alayhis salam, a ja merri dashmi shpirtin dashmit vet? Zoti që më do mua, ja merr do shpirtin? Edhe ngeli engjëlli i vdekjes, nuk di çfarë të bëj. E inspiroi Zoti engjëllin e vdekjes. Thuaj robit tim Ibrahimin, a urreni dashmi takimin me dashmin e ti? Jo, tha, sot nuk e urrej, po që të takohet me të, atëherë e dorëzoj shpirtin e ti. Realisht, njeriu i cili kur kujton vdekjen, kujton të mirën, që është forma e vetme, është takimi me Zotin e gjithësisë, Zoti pret shumë me padurim të takim, dhe që Allah është takimi i hajrit, dhe ajo që vjen më pas është shumë më hajrit. Por kur njeriu e urren, e ka frikë vdekjen, jo si fishën vdekjen, se vdekjen e ka frikë të gjithë, natyrshëm, është pushtet, është fatkesi vdekja. Por e urren se ka frikë se ç'do të ndodhi më mbrapa, nuk do të takohet me Zotin, edhe Zoti se ka qejf takimin me këtë njeri. Ajo që dihet sot për të gjithë njerëzve, vdekja s'u shmam me kush, as para as ndihmon dot, as misia, as karriera, por dhe besimi nuk ndihmon dot. Ajo vjen kur ti caktuar për Zotin dhe në atë moment nuk e dim. Mund të ikesh nga gjitha anët kësaj vdekje. Mund të dalësh dhe prej toke, qoj në anë, aty po e pati momentin e vdekjes, aty vjen vdekja. Biles thuhet, por Idrisin alayhis salam, profeti i Zotit, ka qenë shumë orator dhe kur jepte mësim në mëxhlisin e tij, lidheshin shumë njerëz dhe gjithmonë shikonte një engjël, një melajke që merrte pjesë mësimin e tij, duke dhënë mësimin e tij. Edhe duke diskutuar, i thotë, a e pyet dot Zotin e gjithësisë, kur e ka momentin që do të vdes? Kur e ka momentin e vdekjes? Engjëlli thotë, unë nuk jam i autorizuar, nuk e di kur është momenti i vdekjes tënde. Por unë di kaq që mund të çoj tek Zoti e të pyesësh për momentin e vdekjes. Por ishin momente të fakt të fundit të jetës së Idrisit. Thonë, që transmetohet në historinë e përmbledhjes të komentit Kuranit, thonë kur ai e mori, engjëlli i vdekjes e mori Xhibrilin, Idrisin alayhis salam në shpinë për të shkuar tek Zoti, në këtë moment i dhan urdhri engjëllit të vdekjes të merrë shpirti Idrisit. I thotë Zoti, ku është? Thotë do t'ia marrësh në qiell. Çuditë të engjëllit të vdekjes kishte bërë bakim ndonjëherë të merrte shpirtin e njeriu në qiell, njerëzit janë tokë. Por i bindet të morë dhe niset. Gjatë rrugës këmbehen me njëri tjetrin, engjëlli që shkonte me Idrisin tek Zoti, edhe ai vdekjes që vinte në tokë, asnjëri se njëftë tjetrin. Por kur shkëmbehen engjëllit, i thotë, ku je nisur? Thotë, po shkoj tek Zoti. Për të marrë leje, për të pyetur Idrisin, kur është momenti i tij? Pse thotë, ky që ke me vete është Idrisi? Profeti i Zotit, po thotë, ky është. Thotë, tani po çuditem pse më ka thënë Zoti t'ia marrë shpirtin Idrisit në qiell. Unë për këtë jam nisur. Dhe e mori shpirtin e profetit Idrisit në qiell. Prandaj thuhet se ai është në qiellin e katërt. Aty ka dhënë shpirtin Idrisi alayhis salam dhe në Kur'an Zoti thotë e ngritëm atë një nivel shumë të lartë. Mendoj që vdekja e tij ka ardhur në një nivel shumë të lartë. Ajo që është bindje plot, është se vdekjes askush nuk i shpëton kudo që shkojë. Por çka ka ndonjë njeriu? Nëse njeriu nuk e din se ku vdes. Kur vdes? Në këtë jetë duke vdekur, kur vdes në atë moment, njeriu ka ndonjë diçka që është shumë e rëndësishme. Mund mundohet përpiqet ta zgjidhë formën e vdekjes. Edhe formën e vdekjes e ka Zoti në dorë, por sebepin duhet ta bëjmë ne. Kur thot Zoti në Kur'an i thon lart, mos vdisni, përveç se duke qenë musliman, këtu e ka qëllimin. Mundohuni duke bërë punë të mira të vi vdekja, duke bërë punë të mira e të vdisni si musliman. Historia ka patur, ka dhe ka për të patur ngjarje në më të ndryshme, për fundin e mirë dhe për fundin e keq. Ka njerëz që gjithë do vdesin. Edhe vdekja në pamjet e jashtme është një për të gjithë.
shpirtit dhe prej trupit dhe mbaron në jetën e këtij njeriu, por ka vdekje dhe vdekje. Ka mbyllje të qija, të frikshme, Zoti mos na sprovoft me këtë lloj mbylljesh. Ka njerëz që kur vdesin, vdesin me pijen alkoolike në dorë, me gotën e rakisë. Në atë formë vdes. Aty vjen engjëlli i vdekjes. Nuk e ndal engjëllin e vdekjes se filan është lokal, është me shok, apo është duke pirë raki, apo është mos marrë herë rakije dhe alkoholi engjëlli i vdekjes. A i futë në gjithë moment, ku tjetë urdhëri. Por mire për të njëri që vdes në këtë formë. Dhe askush nuk gudon të thotë, jo, unë shumë nuk kam për të vdekë. Nuk e dhja i që e zjedhe të. Sa të duash njerës që vdesi në pira, në gotën e pjesë alkoholike në dorë, dhe njëri ju sikur të vdes rinjallën, Zotë në arruaj për kësa. Forma se si vdes, është e njëta forme cilën do të rinjallën shtë në Zotë i Gjithësis. Ka njerës që kanë vdekur duke bërë imoralitet. Histori nga do të ndryshme, të regon një person, i cili njifet, mund ke 30 vite lartë gjenazën, pa njës që nuk shohën, që nuk të regojnë. Të janë njerës që po të shkruajnë romanet, që ditësh me njarët e tyre. Thot, te kësa ishte, nga të reguam për një djarë të tri që kishë vdekur, për t'i lartë gjenazën, futët groja e ti në zyrën time dhe i thashtë nuk këtë drejtë futët shtu, se zyra mes varezër. Nuk këtë drejtë, gratë nuk du të futën këtu. Tha, unë vetëm du të temë një sekret, që është mes meje, ka qenë dhe burët ti, po ty du të atëm pa tjetër këtë sekret. Qa sekretin, pa me të jakë shumë në. Tha, burë im sot ka vdekur gjunum, i pa pasë, i pa lartë. Tha, po si ka vdekur? Tha, se e thashtë në gjesë, ngriju, laj trupin, falë namazën e sabat, tha, më vonë, por shkova të ngrej në orë 9-10, gjitha të vdekur. Pra ndaj të adish këtë gjë. Kuj ka vdekur me bashkëshortin e ti, pra po gjysë me të keqës. Po sa të tjerë, a nuk keni dëgjuar për lajme, për pleqë, që kanë vdekur duke bërë imoralitet, jenë gjithë në për motele, në për hotele. Qa është jetë a këti njeri? A ke gotim të përmendish vdekin e këti njeri? Të vjen turp të përmendish të tjilë a vdekin. Ka njerës tjerë që kur shkohet aty afër a vdekis edhe kujtohet shehadeti për Zotin të thonë fjallë në vëtë ndryshme. Fjallë në vëtë piste. Qa këtë njetuar njeri u gjatë jetës i shqipton gjuha në të momente, se në të momente nuk punon më truri. Por në të momente përkthehet e gjithë jeta. Qfar ke bori gjatë jetës ta përkthehet gjuha. Thonë një djarë i rritë të kësa po diste e pamë që nuk ka më shpëtim, edhe po i thoshin shahadetin. Thuj shahadetin do të hysh në gjennet. Thuj la ilah në Allah, thosht e për vetën e ti, Zotë në ruaj, unë jam zjarë, mos u lodhë me mua. Edhe në të formë, më vizishë, rastet të tila ka sa duash, Zotë në ruaj për këtyre rastet. Njeri ju për se bebin, mundohet dhe i lutët Zotë, do Zotë në ruaj për vdekjeve të këshia. Nga në tjetër ka vdekjen shumë të hajrin, ka vdekjen të hishme, ka vdekjen të lezeshme. Ka raste, ka vdek njerëzit në sejtë. E kini parë, kini dëgjuar, unë di njerëz, mi, ta afërm të mi që kanë vdek në sejtë, nga mas të ravis, nga mas nante. Njeri, një plak në Medinën e pejgamberit, në gjami në Medinës, bame të jashme, dhe thënë, nuk dupe në njeri, por a i e thonë, gjithmonë sa i hynë të në gjami, po pa një tri, apo një person që ishte pa punë, në gjami i thosë të hajde pak, mere Kur'anin dhe lexon pak Kur'an, kam dëshirë ta dëgjoj prej teje. I thoshte që lezim të përpunet, lexojmë Kur'anin. Sa që një pjesë e njerëzve bezdisëshin kush i ka të hiknin, se dinë që do të lexoni Kur'an. Por një dikush nuk e njefte dhe i tha, çaj nuk e bën, pa punë, tha më lexo pak Kur'an. Edhe fillon personi të lexoj Kur'an. Erdhi një ajet që unë ajetet e sejdës. Kur vjen ky ajet për të si besimtar, nuk e vazhdon leximin, por bën sejdë. Tha edhe të dy, edhe ai unë që i ledoj e Kur'anit dhe plakë për amë sejtë. Unë ngrita, e shë ngritë, kur e lëviza, e gjitha të vdekë. Kishë dashur të vdekë në këto formë, ja mori Zotë i shpirtin, momentin që ranë sejtë. Rastet të tila, elhamdullat, ka sa të duash, ka njërës që vdekësit me Kur'an, ka njërës që ndodhin aksidente, janë bërë cop-cop, vetëm gjuha ju punon, dhe gjuha ju shqipton shahadetin, dhe ju shqipton Kur'an, dhe vdekësit nuk e lezuar Kur'an. Ka njerëz tjerë, do të thënë edhe pse mund të jenë tri, por që Zoti ia mbyll jetën në formë, prapë një person që lante xhenaze, thotë një djalë i ri, bashkë me shokët e tij, teksa lozin futboll, gjysë ore përpara se të vi koha e namazit, e ezanit, e ndani ndeshjen. Në kulmin e ndeshjes ku emocionet adrenalinës maksimum, tha tani ta do të bëhem gati për namaz. Ka po ka ku gjysë ore për namaz. Ka unë të shkoj të bëhem gati. E do të farim xhamin. Mas i mbaron ndeshja, e pranuan sepse e ndeshja dhe respektoni këtë shok,
Sa po hyrën në makinë, vjen një therrë krahërorën e tij, ta mësillni papunin se ka diçka që ngacmon në zemrë. Kur i solën diçka, vetëm dy fjalë, "Eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu anna Muhammeden rasulullah." Sa piu atuj dha shpirt u dorëzuar. Kur shkova ata lajm të djalë të ri, u preka më shumë se dëgjova se mbas një muaji ishte dasma e tij. Kish bërë përgatitje maksimale për dasmën e tij, çdo gjë ishte bërë gati, por nuk ish marrë për ndovarit i qka që mund të vdes këtë djarë për parë se të ndronë të jetë, ta për parë se të martohin, mund të disi këtë djarë për parë se të martohin, ta edhe këtë thot është hera e vetëme që kam qarë aqë shumë, tek sa kam lartë gjenazë e këtë djarë, i cili për para 2-3 orës, loste, në fush, me energji maksimale, ishte gjithi jetë, nuk e besoja që këjeni i ka vdekë. Edhe i thoshe në grimë, qohu, se ti po losin për para 2-3 orës, pas një mund është dasë ma jota, aty nga kam kuptuar se që është vdekë. Realisht vdekja është e pamposhtë. E lu Zotin e gjithësisë, ne zbu zemrët me përkuptimin e vdekjes, lusim Zotin, temi për atyre që kur marim pjesë në gjenaze, ku shkojnë bareza, ku shikojnë barin, të ndikohen, të gjithë shkojnë bareza, po këthejmi nga njerë ma kisi shkua në bareza, besimtarit për atyre që nëzirë mësim nga stacionet e jetës, vdekja e stacionin më i madh, më i fort, e lusim Zotin e gjithësisë, na mundsoj të bëjmë punë të mirë, të vdesim duke bërë punë të mirë, e të rinjallë Zotin, duke bërë të punë të mirë. Dhe lusim Zotin me mëshirën e ti, që naruj Zotin nga punë të këqia, sidomos në momentin e vdekjes, të mos na vijë shpirti duke bërë punë të këqia. Prandaj besimtari, sa herë që bën një gabim, pendohet, mundohet pastrohet, se thotë, mazallah, mund të vdekja në këtë moment. Prandaj njeriu i ruhet keqes, nuk i dihet kur është. Askush se ka ndorë, por mundohu që të bëjë gjithmonë punë të mirë, që kurdo që ti vdekja, inshallah ti duke bërë punë të mira. Gjithmonë të largohesh të keqes që mos na vi vdekje e të na gjeti të bërë punë të mira. Allah është problemet të mira. Inshallah, punët tona e më bëjnë sa fjalët tona, këto fjalë shpresoj që dalin prej zemrës time, të hyjnë tek zemrat tuaja dhe ç'është më e rëndësishme të përkthehen në realitet, e të mos mbarojnë thjesht me këtë mësim. Zotë është problemet të mira. Selamu alejkum.